para si me dal aty ku falem edhe ku prezentu Niko, kisha dash Nikot me zbulu paka shumë feminin, që shurrit ondrat e Nikot për me mrit deri aty, veshtërsit e Nikot, që i ka pas Nikot gjatë rrugës për me ardhë, ku është sat? Shqipëri, ti ndoshta e din, po edhe publiku e gjon, unë jam rrit në Shqipojnë të Dushkojës, do më thonë ishja Blanicë, kom mbet shumë i vogël jetim pa babën, sepse babën e kom hum luft, do më thonë kom qenë 9 vjeqar, jam fëmija i dytë i Ganis, jena 4 vlozën e 2 motra, që shka njës rukëtimi ka qenë një ondër e madhe për mu shumë, po duke vjetu me një zonë rurale, ose me një zonë shumë thellë, duke gjeni që është fshatje, ose zona ka une vi, nështë da ka qenë thjesht një ondër në sirtarë, ka ndodhë krejtë rasisht, kthejem prej shkollës, prej Gjakovës, se zakonisht 2 ore i kena bo më këthuj në shpe. Atërë konë rruga pa ndrejqë prej Ablanis. Rruga pa ndrejqë konë prej Ablanis, shumë e vërtet. Edhe krejtë rasisht, ulem në këthe nona me ongër bëke dhe shë një audicion në prallë me të panë në atë ko, në vitin 2005-2006, më zgabaj. Pra si me po audicionin, a ke menu ti në iherë? Sigurisht që kom menu, sigurisht se kom qenë festa shkollës, djallë pak ma i gjallë, si thush, edhe ma energjik kom qenë gjithmonë, edhe sigurisht ka qenë një ondër që duke po realitetin ku jetën, duke jetu në shtanë kushte edhe të vështira financiare, sepse në kena qenë 6 jetima, pa shpi, pa kur gjo, në katon edhe rastisht kom qenë duke ongër bukë, sa u këthujmë prej shkollës me kushtrimin, shkollën e kryshim në ora 12, për na në 4 mas ditë e më rishim të shpia, sepse 2 ore dashke në 2 ore, unë njësë ke baca ukë. Njerë me prit autobuzin? Me prit autobuzin, njerë, 2 ore ka pos autobuz, njerë në Sabah, edhe njerë në Prome, baca ukë i Bardaniqit, unë kërë sa raj, aj 4 vite në ka qunë shkollë, pa pare, pej Ablanic, Gjakov, kur nuk ja arraj, edhe kur ule me ongër bëk në këthe nona, në Safra Bez. Parasim e dollë të shtu, parasim e parasit që ke pa audicionin, pa, e prallës. Në Gjakov, që kjo rukëtim jote, që kjo ndër jote, që kjo karakter jute, që e ke mojtë. Në me thonë, në Gjakov, si ka të nërë i Ablanicës, a kanë mujtë me ta lkundë, ose me ta thyrë, ja, atë rrugën tonë dhe të tonë. Unë pasë me fillu të prolla, ka qenë një eveniment është majtë në Gjakovë, atër kush është ma i mirë, edhe unë kom qenë talenti i Gjakovës, me thonë drejten, kom pa fitu që me me dhe mboj, mirë njohet, dhe të halo, qysh në klasën e 10, edhe në klasën e 11. Adin, do më thonë, jem vequ se unë nështë të talentin e kom edhe prej babes tam, prej babes Gani, a i ka qenë violinist, ka qenë shoqërin muzikore, a i dardushi, ta sojkua, kështu që, do më thonë, talenti është diçka i rritun edhe që ka jetu të kun, edhe si tush gjithmon nështë të fatim ka qitë aty ku është dosh për me konë skenë, edhe po këthejmë tashtë e ajo pjesë audicionit, kur isha në Safra Bez të ongër buk edhe nona në kesh këthuj do arjgjë me speca, edhe shë audicionin e prallës me të panë atë ku, edhe që aty më ka jetë kashurja e bukës kërë nësë ka arraj, edhe isha audicioni. Mi ka dhonë nona 10 euro, edhe 10 euro mi ka jabat sa i sen. Edhe jëmë njës jabla një cpej, e kom hargju 1 euro. Ma ka morë a i kombi që shkojke për pej. 1 euro e kom ble atëherë një pacjet cigare në atë ku. E pishë donën ti, pja tjesë. Po, edhe 50 cent e kom pi një kafe, më ka njëtë 17 euro e gjysë. 2 euro e gjysë mi ka morë autobusi pej Prishtinë, edhe kur jem shku aty të kolegji Foma, kur nuk e arroj ka qenë Lemi, që është edhe sot këtu mropa kameres, edhe që është bashkëpunëtori yti edhe i gjithë neve që nga ka rritë ndoshta artistikisht, kur shkoj aty më thujnë 10 euro kushton aplikimi, edhe mu më jetën 5 euro. Kur shkova mi bua edhe 5 euro fotografin për me aplikim, dhe më thonë aty mos e kisha asit cent. Edhe mas e kom fitua audicionin e din atë ko, nuk kom pas më pare më këtë të shpia. Qështu ka fillu karierë. Prezentimi jëtë në prallu konë, me shka prezentuve në këtë? Jëmë prezentu me Ramushin fillemisht. Me Ramushin, me imitimin e Ramushit kër kom fillu atë. E Sara Juria ka qenë atë, edhe si hina, une po hina direkt, qka po bani e një mira, qysh po galani e një lodha, po qysh po galani. O fjo do një që. Po ja do një që. Edhe që aty ka qenë profesori indjerë Ramiz Kelmendin, që se Sara ka qenë kretar Jurie, orëhon kërkezin atë ku që ka qenë regjizori, jo në Balon Maloku,
disa tjetë. Që shumë këtheve ne, që shumë bon e zhidhen të amësim shpetë për pare. Më ka këthy pas avne, më ka këthy pas avne, një djali agjës dhe vada thirë në telefon edhe më ka këthy për jablanit. Po, kër jëmë shku të shpia, kër jëmë shku të shpia, zbesajshin ata shpi, zbesajshin agja, kërkush, bile... Nuk besajshin kër jëmë shku në klasë, në Kadri Kosar, unë e kom kry shkollën Gjako, kër kërë shku në klasë, im lela këtë klasë, sa shajti se kom ju kalzu t'i shka, edhe hypa për mi bon, ka, po këpëtëm ju kalzu t'i shka, e thash, hej, jëm pranu më prallë me të banë. Edhe po njoj, hes mërë ka të nërë, mes në shërdo hu gjatë. Dhe me dhona vetë, ja vetë, zëm kanë besu kërkush, që... Jam pranu atë edhe qashtu ka fillu atë rrugtimi Shqipre, din bashk. Ne këta të gjojmë si djallë shumë energjik edhe shumë pozitiv edhe shumë punëtor. O përden, kisha desh një mesaj për krejt ata që e ka një ondër për me mëri që nuk duhet me unallë, po menaj. Shqipre, jita jam e ka qenë sfide dhe rrugtimet e mija kanë qenë gogja një sfide modhe, sepse e këm pas një moment në Universitet të Arteve në Tiranë, kërë këm magistru edhe kërë këm kry magistraturen, ishë e sola e modhe Akademi Sarteve në Tiranë edhe ishë diplomimi jam magistraturë edhe ishin drosat e teatrit sola, ishin presorat, presor Timo Floko, artisti ma i madhë shqiptar, ishin e 60 firma, ishë Birqe Hasko, ishë për shemën Gulljem Radoja që ka lujtë e firmi Ismaqe Mollit që ka qenë presor jami. Edhe ishin kejt aty edhe kër u kryu, unë e kom qenë studenti Altin Boshës, regjizorit të Portokalisë edhe një për regjizorve matë mirë që ka Shqipëria. Kër u kry shfaqja, kejt ishin gëzu me buqeta, me lule, familjartë, edhe mu hisë mu nalëshin lëtë Shqipëni, hisë nuk u nalëshin lëtë. Edhe po ma bënë presuri Altin Bosha, tha, e pse tha kështë një këta pukon që ka shëmë? Tha shpresar, tha shte me bu me e ditë, tha shte që pej cilit ka thënë vi, e që shimë marë që tu, janë një skonë edhe te. Shte që thash edhe njëherë nështa, edhe ajo zona jam, ose katun jam, ose familja jam, kanë mu një krenor që edhe një djallë i kësoj treve, i dugajgjinit, ose një djallë i dushkojës, ose një djallë i ati katunit, ka mu një krenor që në Akademinë e Arteve, ku kanë diplomu kejtë, emnat matëmaj shqiptarë të kinematografisë, ka diplomu edhe një djallë si kreshnike. Nuk është e letë, Shqipëre, nuk është e letë, po kur ti ki një qëllim, kur ti ki një ondër, kur ti... Unë e ju thëmë shumë djemëve të ri ose njerëzve që punoj me ta, aty në atë produksionin e ju i kojeni, aty në atë emisionin ju ku punoni, aty në qëse e moj një kamerë, edhe këtë djali që po e moj, moj e me dashni shumë të modhe, moj e sepse një ditë që ajo kamerë ka me qenë identiteti jëtë. Edhe këtë djali që po e moj në kronin që tu, i thëmë moj e me dashni sepse një ditë ka me qenë identiteti jëtë. Edhe vlerësojeni, do më thonë vlerësojeni edhe punoni shumë. A me mojt, a me vlerësu. Shqipe, moje edhe vlerësoje sepse unë edhe ti qërë ku je i ullu në ki një emision, unë e nështë e kom një emision, limi që është mrapa këtu e ka një produksion, shpetimi që ka qenë kolegi ju unë e ka një produksion, e ka një emision. Do më thonë krejt njeve që kërë rukëtim në ka kalit edhe në ka bu profesional, kështu që mos nëllja si e. Dhe më të thuj prap të prodhanik. Po.